Thuaj ndal dhunës në familje. Nën këtë moto, rrjeti sot për të ardhmen në bashkëpunim edhe me pushtetin lokal, ka nisur një fushatë gjerë sensibilizuese. Jo më kot, u zgjodh Sheshi Liria i Durrësit si vend takimi i aktivistëve të shoqërisë civile me qytetarët. Fabiola Laço, drejtore ekzekutive e rrjetit sot për të ardhmen, bëri me dije se gjithë secili duhet të sensibilizohet në mënyrë që rastet të tilla që traumatizojnë shoqërinë të minimizohen ose të zhduken. Por, për të realizuar këtë, duhet kontributi i çdo qytetari, pasi dhuna ka një kosto të jashtëzakonshme. Sot në sheshin kryesor të qytetit Durrësit jemi mbledhur për të hapur fushatën një ditore për kostimin kundër dhunës. Rjeti i qendrave komunitare sot për të ardhmen, së bashku me bashkinë e Durrësit, janë përfshirë në iniciativën e UN Women dhe organizata e agjencive të OKB-s për të bërë një fushatë një ditore në 5 qytetet Shqipërisë për sensibilizim, informim dhe për të hapur një dialog social për kostimin e një të mbijetuare të dhunës. Sa kushton një mbijetuare dhunës? Është nxjerr një kosto, ju mund të shihni në tabelat që ne kemi vënë sipër, një kosto e një viktime dhune që ndjek të gjithë kalvarin për të arritur të dalë jashtë rrethit dhe ciklit të dhunës, është kostuar 38.700 lekë të reja, që është një kosto shumë e madhe dhe lartë, dhe ndërkohë ne mendojmë që ndërgjegjësimi dhe informimi është shumë i rëndësishëm dhe me këtë rast ne informojmë gjithë publikun dhe hapim gjithë qytetarët dursak dhe hapim të themi dialogun social, jo vetëm me gratë, por dhe të mbjetuarit, por me dëshirën e mirë për të përfshirë burat dhe djemës në luftën kundër dhunës me bazë gjinore. Po përsa i përket kostos morale dhe asaj sociale që paguan shoqëria shqiptare? Sigurisht, është hera e parë që kostohet kalvari i gjatë i një të mbijetuar e dhune, dhe është hera e parë dhe në Shqipëri, Shqipëria është një nga vendet prioritare që kanë nxjerrë koston. Kjo është kosto që u bë e matshme, ndërkohë që kosto morale është shumë e lartë dhe ne e dim që Durrësi është një nga pikat e nxehta të dhunës ekstreme, ku kemi pasur dhe vrasje, ku kemi pasur dhe dhunë të përditshme. Megjithatë, duhet thënë dhe pjesa tjetër që raportimi i dhunës dhe rastet e dhunës janë shumë të larta, sepse dhe ndërgjegjësimi tashmë është më i madh. Për fat të keq, në nivel qarku, rastet e dhunës në familje janë shtuar. Tregues ky edhe gjendje së vështirë ekonomike, sociale dhe psikologjike të shoqërisë shqiptare në tranzicion.